Mira qytetar kanë marrë pjesë sot në ceremoninë e varrimit të katër fëmijëve dhe nënës së tyre, të cilët humbën jetën në orët e hershme të mëngjesit të ditës së djeshme, pas një zjarri të përmasave të mëdha që kaploi shtëpinë e tyre në rrugën Goce Delçef në Tetov. Ceremonia e varrimit është zhvilluar në varrezat myslimane në Tetov, ku familjar të afërm, arsimtar, nxënës dhe qytetar të shumt nga të gjitha qytetet e Maqedonisë, me nderime fetare, mes lotëve dhe dhimbjes së madhe, kanë nderuar 5 kufomat, 4 fëmijët dhe nënën në rrugtimin e tyre drejt banesës së fundit. Myftiu i myftynisë së Tetovës Qani Efendi Nesimi, pjesëmarrës në ceremoninë e varrimit, pas ngushëllimeve që shprehu për familjen dhe lutjeve për tani më të ndjerët, theksoi se vdekja dhe varri janë pjesë e jetës që jetojmë, sepse të gjithë ne jemi të vdekshëm, nuk jemi të përjetshëm dhe një ditë që të gjithë do të vdesim. Allah inshallah va fal kusuret për atë sebeb që va ka dhënë. Por ne gjithë jemi gjallë dhe nuk e dimë me çfarë sebebi të vdesim. Allah i dhul gjelar që do të njënit që ja bën nasib të vdese, që ja bëje nasib të vdese me iman, me besim, duke përmenë të Allah i dhul gjelar. Vdekja dhe vari është pjesë e jetës që jetëm ne. Sot ne jetëm bivarë, mbi tokë, dhe imi të bëllë të vahë të falin namaz, të mërhum të dhe qërëm të kemi nërdojë, po një ditë gjithje të jemi nërdojë, e diku shqitër të jesë mbi tokë. Allah për që shpërbej, Allah për fjatë të mira juve, që keni gjithë kohë, për bakët të dirë obligim të fundit, kini mërhumve, për bakë të vahë për të, për të bakë të vahë për njështë të qarë që jenë bastinë, Allah të jafësatë. Allah i të bëjtë forë. Në emër të nxënësve dhe arsimtarve të shkollës filore Goce Delçef, ku mësimet i kanë ndjekur edhe tani më të ndjerët, dy djemtë dhe vajza e Musa Zylbeharit, referat lexoi nxënësja Jesmina Pajaziti, e cila nënvizoi se këtë vdekje të shokëve dhe shoqës së shkollës e kanë përjetuar shumë rënd. Me fillim të thellë e morëm lajmin për humbjen tragjike të jetës së nxënësve tonë të shkëlqyer dhe shëmbullor, që vdekja padrejtisht ua mori jetën në lulën e fëmijërisë. Më lejoni që në emër të drejtorisë e mësimdhënësve dhe në emër të të gjithë nxënësve të shkollës fillore Goce Delçef të shprehim mbushëllimet tona më të sinqerta. Ne ndajmë dhimbjen me ju. E lusim Zotin që të tilla ngjarje tragjike të mos përsëriten kurrë në trevat tona. Të jetoje për jetë kujtimi i nxënësve tonë. U prefshin në paqe. Vdekja tragjike e pjesëtarve të kësaj familje ka shkaktuar dhimbje të madhe në mesin e jo vetëm popullatës që jeton në Tetov, por edhe më gjërë, duke ndarë dhimbjen me të afërmit.